Nuk kam mbetur shumë ditë deri kur të do të dalin modelet në skenë, do të prezantojnë veshjet mrekullueshme dhe detajet të tjera në ngjarjen që realizohet për të shumë din vit me radhë në Kosovë. Një ngjarje mode që nuk mbledh vetëm nga Kosova, por është ndërkombëtare. Kosova International Fashion Week 2019. Dhe ne gjatë javëve të kaluara kemi sjell detaje se çfarë do të ketë aty, por si do të realizohet dhe si është puna brenda, si bëhet nga profesionistët, sot do ta kemi mundësinë të flasim. Kemi një modele që punon që 10 vjet me radhë me Getsian Fashion Group që organizon Kosova International Fashion Week. Tu është Saranda Halili. Saranda, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Do të na tregosh edhe pra paskena të punës tënde, se si është e është modeli. Dhe dy persona që nuk dalin kur para kamerave e fotoaparatëve ose kanë shumë të vështirë për ta bërë një gjë, por janë ata që janë të kujdesshëm që ne të tjerë të shohim se çfarë ndodh atje. Fotograf Besart Greqevci, mirë se erdhe Besart. Mirë se gjitha, faleminderit. Dhe fotografe dhe video editori Donika Miftari. Donika, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën e juaj. Po më duket që më të vështirën për të realizuar bisedën e keni ju të dy që rini prapa. Unë bazohem nga biseda që mund të kemi zhvilluar me kolegët e mi kameraman këtu në RTV 21. Gjithë kanë pasur vështirë kur dalin para kamerave. E keni edhe ju sot? Po, shumë e vështirë. Madje se kam menduar që kam e kanë ka shumë vështirë. Gjithmonë më isha shumë lehtë është me dal para kamere, derisa e provum sot vetë. A do të kërkosh falje modeleve nëse ndonjëherë keni maltretuar kushtimisht? Po, publikisht, si kërkojnë falje. Se ti je në skenë edhe ti je shumë e kujdesshme se fotografët po realizojnë fotografi dhe janë tepër të rëndësishme. Ju e dini shumë mirë në profesionin tuaj. Nuk është edhe shumë e lehtë me punu si modele, se paraqitja skenike ka shumë rëndësi. Duhesh të kesh kujdes me mimikat e fytyrës, se si të paraqitesh. Ajo çka është mbrapa skenë dallon shumë natën e skenë. Por me shumë bashkëpunim dhe mirë kuptim i kalojmë gjitha. Pra ka mirë kuptim, nuk ka armiqësi? Jo, jo, asnjëherë. Kushtimisht të them këtë fjalë. Në Fashion Group nuk kemi armiqësi. Zakonisht kena një marrëdhënie të punës shumë të mirë. Për këtë arsye jam tash 10 vite pjesë e agjencionit Getsian Fashion Group. Si ka shku viteve të kaluara dhe nëse krahason me si ka qenë vjetët e kaluara Kosova International Fashion Week, si e pratit jetë si vjet, me qenë se keni pas edhe disa prova, takime, tu që prafër, si shte e di se qëfar do të kemë. Duke marë parasysh që modelizmi e gjithmonë ndryshan. Modelizmi pra u kriju në vitin 1853 nëse nuk gaboj dhe ka fillu në shpe. Nërmjet një qifti, ku Charles ka bo një dizajn për nusën e vetë dhe aty e ka shprej modelizmin e ti. Pra gjithë mund vite për vite ndryshan. Edhe në Getsian Fashion Group dhe në Kosova International Fashion Week kemi risi të reja dhe mundohemi që me sjell shumë gjëra të reja për shikueset. Po ashtu edhe për mësafert në salë. Do të këtë diçka të veçantë si vjetë që ti do të njësh krenare që e pjesë, do të thuash me krenari si kur se të shkruaj biografin, se ke marrë pjesë në diçka, qëfar është? Pra, Kosova International Fashion Week kësa i here do tjetë e krahasuar me pasarelat botërore, ku dhe do të ketë kreator ndërkombëtar dhe nga mbarë bota që janë për hirë të parë në Kosovë. Pra është vërtet privilegj që të sfilosh për agencionin Getsian Fashion Group dhe për kreatorët si që janë të ndryshëm që nga Kosova dhe jashtë. Po, po ashtëm. Natyrisht për të folë për punën e modeleve zbët, po për sërish pa ju, që i realizoni ato prapa kamerave, prapa fotoaparatve, por edhe të fshehur të strukur në një kompjuter. Video editorët e kanë këtë. Si është të punosh në botën e modës? Besart, unë e di që ky është viti i parë që punon me Kosova International Fashion Week, por ke përvoja me modele, fotografi në lidhje me modën? Po, është vërtet kompos përvoja ndryshme me modelet, ndryshme me fotografi, kështu për modele dhe për disa veshje përgjithsi. Edhe mirë kanë qenë, po e kom pa se Kosova International Fashion Model është një agencion bukur serios, edhe organizimi është mjaftë serios, në e kemi pas një provë faktikisht. Edhe sa i përket fotografive e kom vrejtë se ka një seriositet bukur të madhë, edhe po besoj shumë që kom e dalë diqka shumë madhështore
më thonë java e modës. Mirë kanë qenë, më thonë, me punu me modele në qasë e mosët madhe, është pak e vështirë, po mirë kanë qenë, më thonë, kemi kalu shumë bukur. Ju jeni profesionet të cilat e bëjnë Instagramin në fund fundit. Po. Edhe të gjithë të tjerët marrin mësim nga puna ju. Te modele se si qëndrojnë para fotoaparatit, te ju se si të realizohet fotografia. Si është këtë zhvillim në raport me punën, modën, qëndrimin para kamerës, dhe si e ndërlidh me ngjarjen për cilën po flasim? Fillimisht, kur ishim duke i bo fotosesionet edhe, do më thonë ato para përgatitjet se si do tjetë, se do zhvillohet java e modës, e kom pa se është bukur e vështirë se kesh prej modeleve që u dashke me u tregu, do më thonë, pozicionet që është me marë pozitën për me dollë fotografi, për me dollë ma bukur. Kesh prej atyre që pak u lodhëshin gjatë fotografive, kesh prej tyre që se keshin asë pak problem. Edhe në bosa sajna e kom vrejt se njavën e modës, si përfundimtare do të dëllë shumë bukur, se a i kombinimi, atër e që diqka shumë reale edhe shumë madhështore e bërna to. Natyrisht që po, edhe për posë fotografisë edhe videomontajë është jashtë zakonisht e rëndësishme, ndo është reklama më e mirë që mund të bëhet një ngjarje. Mosgabofsha, Donika, është hera parë që punon me Kosova International Fashion Week, por nuk është hera parë që mirësh me fushën e modës? Jo, do me thonë kemi pas edhe eksperiencat ndryshme, po kjo është hera e parë që përbashkëpunoj me Ilir Gesin, edhe ku jam shumë krenare që përbashkëpunoj, se është diçka që ka me konë shumë adhështore. Nuk është diçka si kur vitet e kalunes, zakonisht sidomos skenografia, është diçka që në Balkan është hera e parë që ka me u bo. Edhe për atë arsye jemi shumë, ndihemi shumë mirë që kemi me punu me Ilir Gecin. E po pret që videot dalin të mira? Po, jashtë zakonisht. Kushti kryesor, skenografia. Skenografia, backstage, gjirimet. Si do tjetë puna jote dhe cila është rëndësia punës tona për këtë ngjarje? Zakonisht, deri qëta që ka kemi ne me ofru, është video që kanë me i bo. Ajo pjesa tjetër, backstage, është pjesa më e komplikune se si janë modelet, në atë farë stresin, nëngë, që shkanë me dollë, që shkanë me bo ecjet e tyne, edhe që ato kemi mundu me realizu sa ma mirë. Deri qëta është që maheret nështëta ka pas mangësi, edhe si vjetë kemi mundu me bo sa ma mirë në Kosova International Fashion Week. Nuk ju vjetë gjyna juve fotografëve, gjeruzve, edhe videomontazhërve, që t'i qitë një pikërisht në ato momente ku ndjenë me angë dhe me stres? Tash po e besoj që është ajo momente. Me siguri ju i krahasoni punën t'uj me botën edhe në këtë sens ne gjithë dim se nuk është se jemi shumë largë botës në fundit e poka teknologjisë në ka mundësu që të shohem, të krahasohem edhe pse s'ka viza, duhet të marrin viza shumë njerëz udhtojnë edhe shohin praktikisht se është bota. Si po shihni ju punën t'uj, punën që po bëhet në Kosova International Fashion Week edhe mënyrën se si punon e ju në raport me botën? Është pothuaj se e barabartë. Qa ka mongo, qa ka tepër? Mongo, s'po besoj që ka diqka, sidomos në këtë vit, si që kemi bisedua dhe paraprakisht me Ilirin, s'po besoj që ka me pas mongo diqka, veç se gjdo herë risi edhe risi ma shumë. Besart? Sa përket fotografisë, kemi mujtë me botë disa krahasime, ku dalimit janë shumë dvogla, na kemi avancu bukur shumë, kemi jetë edhe në aspektin e teknologjisë, edhe në aspektin e organizime të vend të mdoja si kur kjo event që është tash. Edhe sa përket fotografisë, nuk përbesaj që kemi ndalime të mdoja. Gjithmonë ka vende për përmirësime, ka vende për me marë modele matë mira. Do më thonë që model me marë në event të huj si për fotografi, si për video, si për organizime. Po besoj që aty pari jemë, do më tonë nuk kemë dalimet në dhaja, kështë që po besoj jemë konkurentë edhe në Evropë, sa për këtë organizimit edhe fotografive. Pa tjetër që po. Po besoj që edhe në aspekt punës tënde, Saranda, është njëjtë agjësishin ju dhe kolegët tuja. Atyrisht në këtë ko, po besoj se cili profesionist dëshërën të krahasoj punën që bën me emrat njohur profesionit dhe. Në bas të skenografisë dhe provave si po shkojnë dhe bashkëpisedimeve që kemi bëdi ritani, unë vërtet e krahasoj me pasarelat botrore dhe them që këtë vetë do t'i dhurojnë botës diqka shumë të mirë si shteti Kosovës dhe pse dhe ata mos kopjojnë diqka prej neve.
Ata të kopje bukur, shumë e bukur. Vërtet e uroj dhe dëshiroj të kisha pas mundësin të shohem në të armën dhe sigur do të edhe mund të ndodhë. Edhe pse në javën e modës, dëshiroj të ateki do të përgjithën 7 modele të Getian Fashion Group të cila do të sfilojnë në Kosova që do të mbahet në Turqi. Në Turqim, mendoj, kështu që do të bëhet përgjithja 7 modeleve dhe ato do të jenë pjesë agjencioneve më të mëdha në Turqi dhe në botë. Pa tjetër, mundësie mrekullueshme. Kam pak emocione ndoshta, edhe pse është më ndryshe nga ajo pjesa se si paraqitemi duke ecur, por mendoj që duhet t'i tregojmë botës që një modele mund edhe të fletë pa problem, edhe pse nga njëherë kemi emocione. Ja, është e krejtë e natyrshme, kuptohet ajo. Si është puna brenda të jesh në një ngjarje të tillë të modës ku është shumë e rëndësishme të dukesh mirë, duhesh të veshë shpejt, ndoshta ose të ndrohesh, të kesh kostume që ndoshta për herë të parë po i vesh. Si është kjo pjesa? Se kur më tërhoqi shumë vëmendjen kur foli Donika për përgatitjet në prapaskenë. Në fillim, çdo modele ka vështërsi, nga pjesa që duhesh të pregatitesh për sfilatën e radhës, e mirë po mas të i mësohesh. Edhe në shtëpi mas të i vishesh shumë shpejt dhe bëhet sfilati shumë shpejt sa mësohesh si modele. Është pak vështërsi, ndoshta nga ajo se si po e prezenton fustanin, se krejt është janë sytë të ti dhe duhesh të prezentosh në mënyrën më të mirë të mundshme, po çdo siklet që ka e kemi, na të i kalojme dhe mundohemi me paraqit në njërën më të mirë të mundshme. Si është organizimi të Kosova International Fashion Week në menaxhim të këtyre emocioneve dhe që kur dal në skenë kesh komplet e relaksuar ndoshta? Në Getian Fashion Group ka seriozitet të madhë. Po ashtu dhe Ilir Geci se ka punë me shumë modele dhe mundohet se se cila me se cilën të ketë një ngjyrë të folurit ose mënyrë të komunikimit ndryshme sepse jo të gjitha kuptojnë njëjtë. Andaj mundohemi që në mënyrën më të mirë të mundshme të bëjmë bashkëpunimin dhe të prezantojmë kreatorët dhe shtëpitë e modës që janë të pranishme dhe mos të bëjmë do një ngecje gjatë ecjes. Po emocioni ju në ato qaste? Me të ndrejtë në ato qasje, nuk kemi edhe shumë emocione gjatë ecjes. Kemi pa gabime, për shembul, nga vendet ndryshme të botës. Ndoshta në të njëherë janë lëndu shumë modelet, janë rëzu. Sytë e kur e din që të pak të 100 njerës po të shikojnë, është e sikletshme ndoshta pak. Është pak e sikletshme, deri tani nuk më ka ndodhë. Po, duesh të kesh shumë kujdes në pjesën e pistës, se ka raste ku është shumë e rëshqetshme. Dhe këto t'i bëjnë kujdes, t'i heqin. Mos jetë shumë e rëshqitshme kësa herë. Qëfar ju kanë ndihmuar juve që të merrni nga modelet ose në ngjarjet të tilla të modës dhe qëfar keni dhënë ju për to, për ta, për gjithësi? Jemi mundu me jo. Cili është këmbimi pra? Kualitetin më të mirë për fotografi, se normal është marketingu jonë, ku na përfitojmë ma shumë punë se nëse një klienti joni shë produkte tonë atë mira, normal që kam e pas bashkëpunim me ne. Mirë po, në këtë rast, do me thona, kemi mundu soma mirë që sidomos fotografit edhe videot me kanë soma shumë profesionale, si për ndryqim, si kur për kuadrat, gjirimeve, krejt këto, që përme me qendit që ka jashtë zakonisht unike, si kur të video montajja dhe krejt këto. Këto do të banë men, këto do të jenë në rjetë për kote gjatë, ndoshta. Po, besoj që po. Dere që tashti, po besoj që kemi me pas kogja shumë përfitimet mira, kur kemi me bashkëpunu, do me thonë, të Kosova International Fashion Week, edhe kështu që vetë se po prejsë me mirë edhe ma mirë. E uroj këtë gjë. Besart, cili është këmbimi profesional mes atyre që dali në skenë, në ngjarje të tilla të modës konkretisht në Kosova International Fashion Week, mes jush dhe atyre? Mendoj se në aspektin e fotografisë, kjo është bukur shumë sfiduse, edhe me një event tilë është gjithë shka shkon drejt për drejt, gjithë shka shkon live, edhe momentin dohet me nëzona të ku është për ndryshe ikë në momenti, kështu që keme më mundu me bo punën tonë sa më profesionale, edhe me nëzona gjitha momentet, që janë ato momente qoftë prej atyre që nuk janë të mira, po edhe ato kuptohet për momentet e mira, edhe me paraqit diqka sa më të bukur, me nëzirë më të mirën të mundshme prej neve, më thonë për atë javë të modës, edhe për besaj që kome dollë diqka maj mira prej atyre që ka qëndi tash. Tu bazu edhe në skenografinë edhe në investimet e krejtë që ajo në bëhe dhe që ajo në tu pregadit diqka
kome qenë, për në Evropë nuk e besoj që ka pas një organizim tilë. Ta shë të shohë. Betët me... Ta shohëm, do ta shohën edhe shikusit e radio televizionit një së një dhe të bindemi se ja pas jave gjitha ta që janë përfshirë në këtë ngjarje, po flasin fjalë pa kufizuara, po thonë se është jashtëzakonshme ajo çfarë do të paraqitet. Në rast që nuk e shohim çka do të ndodhë, është për shkak se na kena gabimisht momentuar me fshi materiale. Jo, isha, nuk jo, ndodh kjo. E gore. Unë ju falenderoj vërtet shumë që erdhët sot dhe patë mundësi të realizojmë një bisedë të shkurtër, po besoj se nxorrëm detaje nga ajo që do t'jepni ju dhe kolegët tuaj. Shumë suksese. Faleminderit shumë.